Do të kalojmë në disa momente nostalgjie, sepse do të ndjekim një sekuencë filmike nga filmi shqiptar Muri i Gjallë, që është bazuar në legjendën e Kalasë së Rozafës. Ndjekim menjëherë sekuencën filmike. Dua të flas me atin tim o njeri i mirë. Dhe nuk e di. Më ndihmon apo jo shënja që kam mbi gjoks? Atin tënd e ke brenda vetes. Ashtu siç do të kenë edhe ty fëmijët e tu. Nuk jam i martuar, o plak. Do të shtohesh e do të shumohesh. Dua të të dëgjoj, o atë! Dua të më flasësh tani që të solla përsëri në jetë. Vetëm kur e lind jetën me gjakun tënd, e kupton se sa e shtrenjtë është ajo. Ç'të bëj me murin, atë? Të lutem, atë! Fol! Ti e di më mirë se unë or bir. Toka mëmë kërkon një dhuratë të pastër, të shtrenjtë, atë më të shtrenjtën e jetës suaj. Nusja që do të sjellë nesër drekën të muroset. Kjo pra ishte sekuenca filmike, ndërsa ju tani do të shikoni këtu variantin më komik të kësaj pjese. Ju lë në shoqërinë e atentateve. I ndjekim. O atë! O atë! O atë! O atë! Atë! O atë! I bekuar qoftë emri i tij, amen. Shyqyr që të gjeta, o atë! Jo atë! Atë, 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 atë. Shyqyr që të gjeta, o atë, të, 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 të. Të preksha për të mirë. Ishalla. Ti je ai plaku që i di të tëra? Unë jam. Kush je, sa vjeç je, pse ke ardhë? Po ti sikur i di të tëra, o atë. Pse mor djalë ça jam unë, çuni i dajës Nostradamusit e? Kush është Nostradamusi, o atë? Çuni i tezës Nostradinit, po nejse. O atë? Po. Ti je ai plaku që je plak fare, po që bankën e ke plot me pare? Plak plak, po ta ndez zjarrin pa çakmakun. Pastaj, s'ka llafe për vjetërsinë, duket sa i vjetër jam. E kom pas Skënderbeun filloren paralele. Oh. Cili je ti more burrë? Që na vi... Nga vje ti? Unë vij nga Shkodra. Jam kushëri i Euroliborit nga fisi i madh i kredive. Që na vjen nga Shkodra fisi i Eule... E le le fare, s'shkoka, s'shkoka hiç. Po si të quajnë o trim? Mua më quajnë Muri. Dhe ne jemi tre vëllezër, Muri, Druri dhe Guri. O sa po më dhemb gjuri. Gjuri është emigrant në Belgjikë. O, ka fillu me pastru pare? Jo, jo, pastron hale, po i del mirë. Shishi. Po, po. Ça po? O atë, ne kemi një problem shumë të madh. Fol. Kemi një mur i cili ditën ngrihet e natën bie. Atëherë zogu do shkosh në farmaci. Edhe do morë ca kokrra të vogla blu, që do të rri muri 4 ditë e 4 net deri këtu. Po nuk boni fajde kjo, taksirat keni për të muros gratë. Pse ç'u bënë gratë tona o atë, Rozafati? Pastaj Rozafati është gruaja e Drurit, vëllait. Po gruaja jote si e ka emrin? Rozafati. Po e vëllait tjetër? E Gurit. Ë. Rozafati. O zogu, po si ja bëni me i dallu e me thirr në emër pa u ngatru fare? Rozafa dhe ti. Po, do re mi la fa re mi fa. Ça, ça muri që qeke mor djalë. Nuk ke ku të përplasësh ti fare. O atë. Po. Ne kemi dhe një problem shumë të madh. Më thuaj. Po ja o atë, qeveria po ngre një rrugë mu në mes të murit tonë. A, atëherë për të prish magjinë e zezë duhet me bo diçka të zezë. Do morrsh një dele me sy të zezë, ke për ta ly me bojë të zezë, ke për ta çu ke muri, ke për ta ly dhe murin me bojë të zezë që të shkojë me delen e zezë me sytë e zezë, pastaj të nesërmen në orën 5 të mëngjes ke për të morrë një këndesë, ke për ta ly dhe me atë me bojë të zezë, që të shkojë me sytë e deles zezë edhe me delen e zezë. Dhe pastaj ka për të filluar magjia. Nuk mund të marrim thjesht një kredi o atë? Jo. Kredi do marrësh ti, s'diskutohet se do paguash lekët për orakullin këtu që po të jap gjithë këto mend. E shoqja ime është bo miliardere tu i pështy njerëzve në surrat re. Merre me mend, shkoi shoku im me sytë e bukura, me i heq syrin e keq, ia hoqi edhe dy sytë që kishte. O atë, të preksha për të mirë o atë. Po na prek pra se na çave kokën, ha. Na prek i çik këtu ke portofoli po deshe. O atë, Fol. na bëj derman, se nuk di si ta marr kredinë, biznes individuale apo mozaik. Merre afresk. Ç'të duhet ty mor zogu që ngatërrohesh me bankat? Të jap unë kredi, me interes shumë të vogël, mjafton që garancia të jetë shumë e mirë. A do të jap Rozafatin? Gruan tate? Jo, jo, është gruaja e vllait, Drurit. Atëherë po më dhe Rozafatin, interesi do jetë 6 centimetra në muaj. Për 15 vjet, merre me mend. O atë, Po, nuk më pëlqen. kush, kredia? Jo, jo, gruaja e vllait. Po ç'të duhet ty vlla, e ka martu. Ç'është muhabeti. Po s'pëlqeu as kjo atëherë, keni për t'i muros të treja gratë. Pik muhabeti. Po jo atë se ka murosur druri. Druri ta heqi gruan nga muri, t'i fusi nga i vak druri derisa të rritet muri, pastaj ta fusi prapë ke muri. Po guri. Guri ta sjelli gruan këtu t'i fryjmë çik t'i heqim atë syrin e keq. Edhe thuj gurit hapi gurore se pa gur nuk bëhet mur. E o atë llafi që bie. Ah, mër djalë, llafi, llafi. Maj mend si sot, kur ika në Belgjikë me not. Edhe dola garanci për një kredi kot. E mora atë kredinë me gjithë siklet. Kur erdha këtu e morën për autostradën që s'po ngopet me lek. Na mytën me taksa, për ujë, drita, TVSH dhe asfaltin. Kanë shpik edhe këtë taksën e re. TSHK, të shtrifsha kabllin. Rrëshkite më duket o atë. Çfarë the, çfarë the? Rrëshkite thash. Zogu, Ke rrëshkit. Përfundimisht, në mënyrë padiskutuar ti nuk bëhesh më. Dhe më mirë një fund me dhimbje sesa një dhimbje pa fund. O atë! Nuk po gjej rehat. Shtriu, shtriu se të vjen rehat. Po ça robi më bro, e, ça robi çuditshëm. O atë! Po natën ngrihet e ditën bie, o atë! Atëherë ngreni natën e le të bijë ditën. Shega i çuditshëm. O atë! Po! Po nuk më the si ta marr kredinë, mozaika, mozahajde. Kështu merre. O atë! O atë! Kam vdek, kam vdek. Po të lutem, o atë! Kam vdek pra tash, kam më punë. O atë!